Parlamenti Europian kërkon ndryshim të qasjes në dialogun Kosovë-Serbi, kërkon masa ndaj Serbis për sulmin në Banjsk. Ambasadori Amerikan thot se raportet SBA Kosovë janë lënduar pas vendimit të qeveris për dinarin. Serbët në komunat veriore blejnë e shesin gjëra me euro pa pasur asnjë problem. Mos votimi i projektit për shëndetin riprodus, gratë kërkojnë dorheqen e deputetve Rahmani, Korenica e Balje. Mirëmbrëma të gjithëve, mirë se vini në këtë edicion qendror lajme të nderuar teleshikues. Parlamenti Europian, ndryshe nga Bashkimi Europian, ka kërkuar ndrim të qasjes ndaj dialogut Kosovë-Serbi. Eurodeputetët kanë dënuar aktin terrorist serb në Banjsk, si dhe nëpërmjet rezolutës kanë kërkuar që të merren masa ndaj Serbisë, në qoftë se hetimet vërtetojnë përfshirjen e shtetit serb në këtë sulm ose nëse pala serbe refuzon bashkëpunimin për zbardhjen e plot të këtij akti. Gjithashtu eurodeputetët kanë kërkuar shmangjen e çdo retorike apo veprimi i cili mund të përshkallëzojë situatën në veri. Parlamenti Evropian kërkon që Bruxelli të ndroj qasje në procesin e normalizimit të marrëdhënieve mes Kosovës e Serbisë për të mundësuar të kalimin e ngërçit në dialog. Ftojnë Bashkimin Evropian që të miratoj një qasje të re në ndërmjetësimin mes palëve në mënyrë që të kalohet ngecja aktuale. Rikujtojmë se dështimi i këtij dialogu po ashtu do reflekton në rolin e Bashkimit Evropian si një faktor i besueshëm në politikën e jashtme, thuhet në rezolutën e miratuar në Parlament, e cila i referohet nivelit të zbatimit të politikës së jashtme evropiane në secilin vend. Parlamenti Evropian vazhdon të mbështet dialogun dhe i fton palët që të përfshihen në proces me mirëbesim dhe angazhohen drejt marrëveshjes gjithëpërfshirëse, duke u bazuar në njohjen e ndërsjell. Nëpërmjet të dokumentit të miratuar, eurodeputetët dënojnë sulmin terrorist ndaj policëve të Kosovës që ndodhi më 24 shtator në Banjsk, dhe kërkojnë nga institucionet relevante evropiane të ndërmarin veprime ndaj Serbisë, nëse hetime dëshmojnë se shteti serb ka qenë i përfshirë drejt përse drejti në sulmin terrorist në fjalë, ose në sulmet e dhunshme në veri të Kosovës në muajin maj, apo në rast se autoritetet serbe refuzojnë plotësisht bashkëpunimin. Në këtë rafsh inkurajohen të gjitha palët që të punojnë për të qetësuar situatën dhe për të shmangur çdo retorik apo veprim që mund të çojë në përshkallëzim të mëtejshëm të tensioneve. Kërkohen hetimet dhe theksohet se personat përgjegjës duhet të sillen para drejtësisë. Nëpërmjet të kësaj rezolute përshëndetet fakti se gati të gjitha shtetet e Ballkanit Perëndimor kanë vendosur sanksione kundër Rusisë, por përmendet se Serbia është ndër shtetet e ralla evropiane që nuk e ka bërë këtë gjë. Përposht se kërkohet nga Beogradi zyrtar që ta ndërmerë këtë veprim me urgjencë, porositet se shteti serb nuk mund të lëvizë në proceset evropiane nëse nuk vendos sanksione ndaj Rusisë. Për vendimin e BÇK-s, ambasadori amerikan Geoffo Venier ka folur me gazetarët. Në këtë takim ai ka thënë se vendimi i BÇK-s për dinarin serb është i ngutshëm. O Venier ka theksuar se SBA-ja nuk po e mbron dinarin, por se kjo çështje do të duhet të diskutohet në dialog. Ai tha se raportet ndërmjet Kosovës dhe SBA-s janë lënduar pas vendimit të fundit të qeverisë së Kosovës. Ambasadori amerikan në Kosovë Jeffrey Hovenier ka përsëritur qëndrimin e SBA-s se qeveria e Kosovës është ngutur me vendimin për zbatimin e rregullorës së BÇK-s, duke shtuar se SBA qëndron prapa kërkesës se kjo rregullore duhet të zbatohet pas një procesi përgatitor. Ambasadori Hovenier shprehu qëndrimet rreth temave të ndryshme gjatë një diskutimi me gazetar, pjesët e cilit ishte edhe RTK. Ne nuk po e sfidojmë autoritetin e BÇK-s, ne nuk po mundohemi ta mbrojmë dinarin. Por ajo për të cilën shqetësohemi është çështje dialogu dhe ne besojmë se kërkon diskutim në kuadrin e dialogut edhe kjo ka të bëjë me atë se si rregulloria e Bankës Qendrore po zbatohet edhe ndikimi që ka ky zbatim te minoritetet në Kosovë, në veçanti komunitetin serb. Gjatë diskutimit, ambasadori Hovenier shtoi se raportet ndërmjet Kosovës dhe SBA-s janë lënduar pas vendimit të qeverisë Kurti për të zbatuar rregullorën e BÇK-s, gjë që si pas ti, po e dëmton komunitetin serb në Kosovë. Ai gjithashtu rikujtoi se institucionet e Kosovës, bazuar edhe në planin e Atisarit,
kanë dhënë zotime për mbrojtje specifike për minoritetet në Kosovë, dhe se kjo duhet të kihet parasysh edhe të çështja e mënyrës së zbatimit të rregullorës së BÇK-s. Pra, shqetësimi ynë lidhet me mënyrën se si qeveria e Kosovës po e zbaton këtë rregullore, siç e kanë thënë edhe zyrtarë të tjerë amerikan. Zbatimi kësaj rregulloreje është i ngutshëm, i pamenduar dhe i paplanifikuar mirë. Hovinier ka deklaruar se SBA kërkon gatishmëri më të madhe si nga Kosova ashtu edhe nga Serbia, e po ashtu edhe veprime konkrete që ta zbatojnë marrëveshjen e nënshkruar. Si pas ti kjo nënkupton që qeveria duhet të lëviz për para me disa çështje, sikur se ajo e asociacionit të komunave me shumë serbe. Çështja e valutës dinarit tashmë është kthyer në problematik vetëm politike, por jo edhe praktike në komunat veriore, sepse atje euroja funksionon si është më smiri. Qytetarët blejnë e shesin me këtë valutë. Detajet nga atje i sjell gazetarja Elbina Osmani. Ndonë se çështja e dinarit është bërë temë ditëve të fundit. Në të gjitha komunat me shumicë serbe në veri të vendit, përdoret edhe euroja. Në të gjitha lokalet në veri të vendit, qofshin ato markete, barnatore, kioska, apo edhe shitore të tjera, mund të blesh me euro. Gjatë ditës, ekipi RTK-s ishte atje. Në njërën nga kioskat ne blem me euro, derisa shitë si po ashtu, na e ktheu kusurin në euro. Gjendemi në veri të vendit. Tani në një nga marketet këtu do të provojmë të blejmë me euro dhe të shohim se a do t'i pranojnë eurot apo do të kërkojnë që ne të blejmë me dinar. Pagesa me euro edhe në marketet funksionoi. E me euro, serbët në veri do t'i paguajnë faturat e energjisë elektrike në kompaninë serbe Elektrosever. Kjo kompani ka njoftuar se nga 29 shkurti ka nisur faturimi e energjisë elektrike në 4 komunat veriore. Një pjesë e banorve të këtyre komunave thanë se tani e tutje do t'a paguajnë energjinë shpenzuar. E njëjta do t'u faturohet paushal në vlerë prej 21 eurove e 60 cent. Në 4 komunat me shumicë serbe në veri të Kosovës ka filluar shpërndarja faturave të energjisë elektrike. Kështu ka njoftuar kompania për furnizim energji në veri Elektrosever. Qytetarët e intervistuar serb thonë se tani e tutje do ta paguajnë energjinë e shpenzuar. Natyrisht që do ta paguajmë. Pse mos ta paguajmë? Do ta paguajmë energjinë, si gjithmonë. Nga Elektrosever ka njoftuar se qytetarët e 4 komunave veriore do të faturohen paushall prej 21 eurosh e 60 cent. Me pagesën e një shume prej 21 euro e 60 cent, marrveshja e furnizimit me kompanin Elektrosever do të konsiderohet e lidhur. Zyrtarët e Elektroseverit do të asjelin qytetarëve për nënshkrim marrveshjet për furnizimin me energji elektrike. Edhe nga zyra regulatorit për energji kanë konfirmuar se faturimi ka filluar, ndonse nuk kanë ende të dhënat të sakta se sa është numri i konsumatorve që u janë shpërndar fatura. Leximi njësorve është bërë më herët. Për faturimin, ne e kemi pasur një takim dhe ata na kanë thënë që i kanë disa probleme të vogla, me qenë se është leximi i parë dhe duhet të kenë kujdes. Kjo është hera parë që pas më shumë se dy dekadave banorët e këtyre komunave po faturohen për energjinë e shpenzuar, pasi e njëjta deri në vitin 2017 u kishte rënë në barë qytetarëve të komunave tjera. Ndrojmë tani temën e informacioneve. Në samitin rajonal të cilin e organizoi Tirana, u nënshkrua marrveshja për ndihmë ekonomike nga Bashkimi Evropian për vendet e Ballkanit Perëndimor. Këto mjete do të ndihmojnë shtetet kandidate për integrim në Bashkimin Evropian. Nga fondet do të përfitojë edhe Kosova. Samiti i Ballkanit Perëndimor dhe i BE-s për planin e rritjes dhe konvergjencës mblodhi liderët në Tiranë. Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama priti përfaqësuesit e Ballkanit Perëndimor në Tiranë, ndërta edhe komisionarin për zgjerim Oliver Varheli. Rama dhe Varheli fillimisht u adresuan me fjalët hyrëse. Sipas traditës, u shkrep një fotografi familjare për të vazhduar me nënshkrimin e marrveshjes, për të cilën janë dakorduar vendet e Ballkanit Perëndimor. Për investime në disa fusha ekonomike, u nënshkrua marrveshja e përbashkët.
6 miliard euro është fondi që BE ka planifikuar të ndaj për Kosovën, Shqipërin, Macedoninë e Veriut, Malin e Zi, Bosnjë-Hercegovinën dhe Serbinë për periudhën 2024-2027 për ta përshpejtuar integrimin evropian të Ballkanit Perëndimor, kështu u tha në konferencën e përbashkët Rama Varheli. Me planin e rritjes, do të marrim hapat e nevojshëm për të ecur më pranë njëri tjetrit dhe bashkimit evropian, ose do të rrezikojmë të dështojmë për të zënë një vend më pranë bashkimit evropian. Ose e bëjmë së bashku, ose dështojmë së bashku. Ekonomitë tona nuk mund të lulzojnë duke penguar lëvizjen e lirë të njëra tjetrës. Komisionari për zgjerim, Oliver Varheli, tha se në këtë samit ka pasur pajtim me liderët ballkanik që këtë vit të ketë rezultate në katër fusha. Procesi zgjerimit nuk ka të bëjë me kapitujt e ndryshëm të legjislacionit, por është proces integrimi që do të thotë se ekonomia e Ballkanit Perëndimor të integrohet në BE, që do të thotë se edhe BE-ja duhet të ofrojë përfitimet që sjell antarësimi përpara se vendet tuaja të bëhen pjesë e BE-s. E kryeministri i Macedonisë së Veriut Talat Xhaferi tha se nga plani i rritjes nuk është i përjashtuar asnjë vend. Vetë nacioni Ballkani Perëndimor përfshin gjitha vendet, 6 vendet të Ballkanit gjithsisht, përfshin edhe Republikën e Kosovës, kështu që nuk mund të ketë aspekte përjashtuese në drejtim, çështja është e raporteve dhe vendosjes së komunikimit të dur dhe plotësimit të aspekteve që nënkupton rritja plani i rritjes së Ballkanit Perëndimor. Ndër synimet kryesore të planit të rritjes, është që të forcohet një treg i përbashkët rajonal, gradualisht i integruar në BE. Kryeministri Albin Kurti nuk mori pjesë në samitin rajonal në Tiranë, pasi ai po qëndron në Irlandën e Veriut, ku mbrëm ligjëroi në Queen's University në Belfast. Kurti tha se ditët e fundit ka menduar shumë për Irlandën e Veriut dhe se si historia e saj është e lidhur me atë të Kosovës. Kreu i qeverisë foli edhe për mosmarrveshjet me Serbinë, ndërsa përmendi edhe marrveshjen e arritur përpara një viti. Nuk është e lehtë të mbështetësh dhe të kesh një mbështetës të një marrveshjeje kur pala tjetër vazhdimisht e shkel, denigron dhe refuzon atë. Është edhe më e vështirë të mbash besim në perspektivat e paqes dhe marrëdhënieve të mira fqinësore me një vend që refuzon edhe ta njohë ekzistencën tonë dhe sponsorizon bandat kriminale dhe terroriste që veprojnë në territorin tonë. Por ne, në Kosovë, kemi një përtham të palëkundur të optimizmit, tha kështu kryeministri Kurti. Kryetari PDK-s Memli Krasniqi ka kritikuar kryeministrin Albin Kurti për mungesën në samitin e BE-s Ballkani Perëndimor që u mbajt sot në Tiranë. Krasniqi e ka quajtur Kurtin një kryeministër idhnak, të papërgjithshëm e që vuan nga kompleksi inferioritetit. Sipas Krasniqit, një gjë është e qartë. Me këtë qasje të kryeministrit Kurti, Kosova jo që nuk do të përfitojë investime të reja, mirëpo as sanksionet aktuale vendosura nga BE ndaj shtetit ton nuk do të hiqen. Çështja e dinarit ka përplasur opozitën me pozitën. Këta të parët po e akuzojnë qeverinë për prishje të raportit me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimin Evropian. E për të dalë nga kjo situatë, sipas opozitës, qeveria duhet të gjejë rrugën ta zgjidhë këtë çështje pa prishur raportet me ndërkombëtarët. Bisedimet në Bruxelles për rregulloren e Bankës Qendrore të Kosovës që ndalon përdorimin e dinarit serb në Kosovë duhet të vazhdojnë me urgjencë. Kështu kanë deklaruar nga Departamenti Amerikan i Shtetit pas bisedimeve që u zhvilluan të martën në Bruxelles, ku refuzoi të shkojë zëvendës kryeministri Besnik Bislimi. Për vazhdimin e bisedimeve dhe shmangjen e pasojave politike që çështja e dinarit mund t'i sjellë Kosovës, deputet nga opozita kanë thënë se është obligim i qeverisë që të dalë nga kjo situatë. Është obligimi i qeverisë që krahas koordinimit me partnerët e saj të dalë nga kjo situatë rënd, po e them në kohën kur ne kemi nevojë që ta intensifikojmë edhe më shumë përpjekjen tonë për një marrëveshje dhe për mbarim të negociatave ndërmjet Kosovës dhe Serbisë me njohje finale në qendër. Krejt çka kemi pa për këto 3 vite është që jemi kthyer, jemi marrë me targat, jemi marrë me dinarin, jemi marrë me çështje të cilat nuk e kanë peshën dhe rëndësinë për cilën Kosova duhet të angazhohet bashkë me partnerët e saj. Nuk ka qenë e nevojshme të vijë deri në këtë fazë të ngritjen tensione mes partnerëve ose të shihet si presion ndërkombëtar i tërësishëm në raport me diçka që ka qenë e lehtëshme dhe do duhet zbatuar.
por mos koordinimi, trajtimi i njanshëm dhe në mënyrë jo të rregull në kuptimin e lajmërimit ose informimit ose dakordimit, atëherë vijin edhe deri te kjo gjendje dhe te këto pasoja që janë politike, duke futur çështjen e dinarit në dialog politik. Ndërkohë që kritikat për çështjen e dinarit ndaj qeverisë po vazhdojnë, kreuja e AK-s Ramush Haradinaj tha se Kurti ka zgjedhur edhe rrugën e largimit të Kosovës nga NATO-ja. Pra mos t'i humbim këto momente të kyçe të NATO-s, sikur është samiti i këtij viti, samiti i 75. Pra e gjithë, po them ashtu, marrëveshja politike ka qenë që në rast të implementimit suksesshëm, Kosovë është i hapën mundësit për integrim në misionet euroatlantike. Për fatkeq, pra kryeministri Kurti ka zgjedhur një rrugë tjetër, atë të largimit Kosovës nga NATO, e që fatkeqësisht kjo është agjenda ruse, pra ne jemi këtu në agjendën ruse. Këto polemika ndërmjet pozitës e opozitës ka nisur pas vendimit të Bankës Qendrore të Kosovës në raport me dinarin. U apërcjell tani të tjera zhvillime të ditës. Mungesa e sigurimeve shëndetësore ka bërë që shumë qytetarë të Kosovës të marrin trajtim në klinika private. Në oborrin e spitalit, qytetarët cilën lart e poshtë për të bërë lerë e kryer analiza jashtë këtij institucioni në mungesë të këtij sigurimi shëndetësor. Sigurimi shëndetësor publik, një proces që ka nisur një dekade gjysmë më parë, banorëve të Kosovës ende nuk u ka dhënë mundësinë të marrin shërbime mjekësore të plota në institucionet shëndetësore të vendit. Çdo të dytin qytetar në oborrin e qendrës klinike universitare të Kosovës e sheh me barna në duar. Përveç shumë ilaçeve që qytetarët obligohen t'i blejnë vetë, shumë analiza e trajtime mjekësore ata ndër vite i kryejnë në ordinanca private, duke paguar për të gjitha nga xhepi i tyre. Pritja do të zgjas. Kjo u shkonduf mati muzidh, jo me mede i sad. Ka pas mundësi se cili minister, kur u ardhë me regullu, këtë qeshtje edhe mos më flicat për këtë punë heq. Që t'i e bafë qara në gjithë kuj, se xhepi shëndetësia është shumë kretë me t'hola duhet. Po barnat vetë, pikat vetë, mastat vetë. Nuk i e pare, duhet me i bo analizat privat, duhet me i bo kontrollat privat. Unë e impe unë ozave jo metë, kretë e metë, ne kom bo CD privat, kom bo rezonancë privat, ka me i marë aty. Pa u funksionalizuar sistemi informativ shëndetësor, nuk mund të jetësohet ligji për sigurime shëndetësore. Në ratë 60% e pacientëve kanë vështirësi në marrjen e shërbimeve shëndetësore në kujdesin sekondar dhe dikon mbi 80% janë në kujdesin primar. E gjithë kjo situatë më së shumti po i dëmton qytetarët e vendit. Kjo qendje ka sjellë sistemin shëndetësor për mbuzni gremine, e cila po i dëmton pacientët. Për vitin 2024, qeveria e Kosovës ka ndarë rreth 7 milion euro për sistemin informativ shëndetësor, ndërsa i gjithë projekti vlerësohet se do të kushtojë rreth 47 milion euro. E pikërisht për këtë temë është diskutuar në Kuvendin e Kosovës në seancën e jashtëzakonshme të thirrur nga Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës. Opozita ka kritikuar qeverinë për projekt ligjin e sigurimeve shëndetësore, e nga pozita kanë thënë se fondi i sigurimeve shëndetësore ishte formuar në mënyrë të paligjshme. Debati ka vazhduar deri në orët e mbrëmjes. Shqyrtimi propozim rezolutës për gjendje në shëndetësi dhe sigurimet shëndetësore kanë qenë temat mbi të cilën kanë diskutuar me urtë të tëra deputetet e kuvendit në një seancë të jashtëzakonshme. Këtë seancë ka thirrur Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës përmes përkrajes së 42 deputetve. Deputeti AK-s Shemseddin Dreshaj ka kritikuar mungesën e sigurimeve të mirëfillta dhe mënyrës së funksionimit të fundit për sigurime shëndetësore. Vazhdojmë që të jemë vendi i vetëm në rajon dhe në Evropë pa sigurime të mirëfillta shëndetësore. Me sa di unë, vetëm edhe Somalia është në një situatë të ngjajshme. Deputetja Lëvizjes vetëvendosi Fatmire Kulçaku ka thënë se propozim rezoluta për gjendje në shëndetësi dhe sigurimet shëndetësore është paraparë në strategjinë legjislative dhe se ky është debati për shpejtuar në Kuvendin e Kosovës. Çfarë kemi trashëgu këtu duhet kthejmë fatkesish në të kaluarin 30 milion euro borxhe të pabarazuara për që janë dhënë bazotimeve.
ndërkohë nga PDK e LDK kërkuan përgjegjësi nga qeveria për siç e quajtën dështimin në shëndetësi. Sot kurti do duhej të ishte në këtë debat për dhënë përgjegjësi për dështimin në shëndetësi, edhe si kryeministër, edhe si kryetari i Komitetit Ekzekutiv për Shëndetësi. Shëndetësia në krye me ministrin Vitia u treguan të paaft, të paditur dhe dështues të mëdhen që ka pas Kosova ndonjëherë. Këtyre kritikave i është kundërpërgjigjur ministri i Shëndetësisë Arben Vitia, duke thënë se fundi për sigurime shëndetësore s'ka pasur asnjëherë kapacitet për të bërë sigurime shëndetësore. Aty vetëm është grumbulluar një borx prej 30 milion eurove, rast i cili është në prokurori dhe jemi në pritje të shohim procesin gjyqësor natyrisht. Qeveritë e kaluara janë përpjekur t'ja nisin edhe me mbledhjen e premiumeve pas një pregaditje dhe pa bazë ligjore. Ky reagim i Vitis nxiti një kundërreagim të deputetit AK-s Dreshaj. Të ndalim xhakderdhjen financiare që është duke ndodhur në vend dhe të ndalim migrimin e mantilbardhëve. Megjithatë, ministri i Shëndetësisë nuk u ndal me kaq. Janë paguar ekspert për të trajnuar stafin në fondin e sigurimeve shëndetësore, ekspert të cilët pastaj është parë që nuk din as për vete dhe është paguar për të trajnuar ekspertët. Ky debat parlamentar pothuajse gjatë gjithë kohës ka vazhduar me polemika të shumta ndërmjet pozitës e opozitës për gjendjen e sistemit shëndetësor në Kosovë. Ende nuk është funksionalizuar. Gratë kanë marshuar me moton "Marshojmë, sfestojmë". Gratë nga kjo organizat po kundërshtojnë mosvotimin e projekt ligjit për shëndetin riprodhues dhe fertilizim të asistuar mjekësor. Ato kritikuan dy deputetët e Lëvizjes Vendosje, Eman Ramani e Visar Korenica, ndërko kërkuan edhe dorëheqjen e deputetes Duda Balje pas takimit që kishte pasur në Bashkësinë Islame të Kosovës. Në seancën e kaluar, nuk u votua projekt ligji për shëndetin riprodhues dhe fertilizim të asistuar mjekësor në munges votash dhe ky projekt ligj ishte shtyrë për një seancë tjetër. Kritika ishin dhënë nga krye parlamentari Glauko Njufca ndaj deputetëve të partisë së tij Eman Rahmanit e Visar Korenicës. Duda Balje përmes një postimi në Facebook tha se në takimin me Myftiun Naim Tërnava nuk u diskutua për ligjet, në veçanti ai për fertilizimin e asistuar, ndërsa në komunikatën e Bikut thuhet se në takim është folur edhe për atë çështje. Pas këtyre zhvillimeve u organizua proteste kolektivit "Marshojmë, sfestojmë". Këta deputet nuk i konsiderojnë grat individ me aftësi për të marrë vendime për vetën dhe të ardhmen e tyre riprodhuese. Për ta, individet, grat janë individ me fuqi vendimarrëse për trupat e tyre, vetëm nëse janë të martuara me një burr. Ajo shtoi gjithashtu se është drejt kushtetuese krijimi i familjes në çifte apo individualisht. Ne u arikujtojmë se të drejtat e njeriut janë të pakontestueshme dhe të mbrojtura me kushtetutën mbi të cilën ata janë betuar. Kushtetuta janë jetë të drejtën për të krijuar familje çdo kujt, e këtu përfshihen çiftet, por edhe individet, gjithsesi gratë beqare. Kërkesat e tyre ishin që të votohet në kuvend projekt ligji, të shkarkohet Duda Balje nga kryesuesja e Komisionit për të drejtat e njeriut dhe të sankcionohen të gjithë deputetet të cilët brenda kuvendit përdorin gjuhën e urrejtjes dhe u kërkohet atyre që të kërkojnë falje publike në pajtim me nenin 65 të rregullores së kuvendit të Kosovës. Reagim ka pasur edhe nga Ministria e Drejtësisë, nëpërmjet një komunikate, kjo ministri ka dënuar gjuhën e urrejtjes dhe diskriminimit lidhur me shëndetin riprodhues dhe fertilizimit të asistuar mjekësor. Do të ndrojmë tani temë. Telekomit Kosovës janë bllokuar llogarit pas vendimit të gjykatës komerciale lidhur me borxhin 5.7 milionësh ndaj Ze Mobile. Fadil Lepaja nga Telekomi i konfirmuar lajmin dhe ka thënë se do të ndërmarrin gjitha hapat ligjor që tërheqja e mjeteve të mos ndodhë, ndërkohë që ka thënë se nesër do të njoftojnë për detajet. Telekomi ishte ankuar javën përpara për vendimin e komerciales duke e cilësuar të jashtëligjshëm e kriminal. Kryeshefja e Telekomit, Burbuqe Hana, e pati akuzuar gjyqtarin e rastit se është i përfshirë në skemë kriminale. Akt vendimi komerciale se obligon Telekomin t'ia paguajë Dardafonit 5.7 milion euro dhe kjo pas mbi 40 milion sa ja ka paguar më parë po kësaj kompanie.
Komisioni parlamentar shqyrtoi aplikacionet e kandidatëve për antar të Komisionit Pavarur të Medjave, ata të cilve ju pranuan aplikacionet do të intervistohen të hënën nga Komisioni ad hoc. Komisioni ad hoc për përzgjedhjen e kandidatëve për antar në Komisionin e Pavarur të Medjave shqyrtoi listën e kandidatëve. Komisioni ka pranuar 8 aplikacione, 4 prej tyre janë nga komunitetet jo shumicë. Gjatë shqyrtimit të aplikacioneve, u tha se 2 kandidat nuk i plotësojnë kushtet dhe nuk do të ftohen për intervistë. Në 4 kolona është vlerësimi, arsimi dhe përvoja maksimum 5 pikë, njohuritë propozitën për cilën ka aplikuar maksimumi 15 pikë, integriteti maksimumi 5 pikë dhe vizioni 5 pikë. Gjithse i totali është 30 pikë. Antarët patën diskutime rreth kohës gjatjes së intervistimit. Besoj që 15 minuta nuk ka mundësi as më prezantu dikush ato, lejmo me pas një prezantim, një opinion, një qëndrim, prandaj unë besoj minimalisht që i zhdosh me qenë një vlerësim është 30 minuta. Në mbledhje u vendos që totali i vlerësimit të jetë 30 pikë. Garanci është 30 pikë që është maksimalja. Dhe të vazhdojmë zbesoj si ka në një problem. Komisioni vendosi që intervistimi i kandidateve të bëhet të hënën. Është miratuar udhëzimi administrativ për kontrollin e rregullsisë teknike për automjete në rrugë. Ministri i Infrastrukturës Liburna Liu ka thënë se tashmë ekipet mobile do të jenë vazhdimisht në terren për kontrole rutinore në komunikacion për të eliminuar pjesëmarrjen e mjeteve motorike me defekte. Sipas tij, ky udhëzim do të kontribuojë në përmirësimin e qarkullimit rrugor, shkarkimin e komunikacionit, sigurinë trafik, por edhe në mbrojtjen e ajrit dhe të mjedisit. Propozim ligji për lojrat e fatit është kthyer në lexim të tretë në Kuvendin e Maqedonisë së Veriut, kjo pasi të njëjtin më parë e kishte refuzuar të dekretoj presidenti Stevo Pendarovski. Me këtë projekt ligj të propozuar nga qeveria, nuk pajtohen partijt opozitare, kryetari Lëvizjes Demokratike Izet Mexhiti tha se me ligjin e propozuar nga BDI larguan vetëm bastoret kurse kazino mund të ketë edhe në oborët e shkollave. Propozim ligji në 19 parashikon largimin e objekteve të bastoreve, por jo edhe të kazinove në minimum 500 metra distancë nga objektet e shkollave të mesme dhe fillore. Me ligjin e propozuar, kazino mund të ketë edhe në oborët e shkollave. BDI akuzoi koalicionin Blen se flet në emër të opozitës maqedonase. Cili ishte qëndrimi i VMRO të BMN-s për këtë ligj, ishte kundër miratimit këtij ligji. Del sot edhe opozita shqiptare, për arsye se butoni është shtypur në VMRO, dilni në pres dhe përsëritni të njëjtat fjalë. Nga Lëvizja Antibigjos kërkojnë që të gjitha lojrat e fatit të largohen nga qytetet. Ne qëndrojmë në kërkesat tona, bëhet fjalë normal 3 kilometra që i atërshëm, edhe nga Vrasja kërkojmë mbindje të atyre objekteve dhe bëmë me dije se ne përsëri do të vazhdojmë deri në projektin final, në kërkesat finale mbindje të gjitha objekteve të lojrave të fatit. Në 10 vitet e fundit në Maqedoninë e Veriut janë hapur shumë kazino e ku numëri madh i tyre janë në qytetin e Tetovës. Shohim tani zhvillimet kryesore nga bota. Ka mbritur në më shumë se 30.000 numri i viktimave në rripin e Gazës, ndërsa numri i plagosurve është rreth 70.000. Numri të vdekurve besohet të jetë më i madh, pasi nuk dihet numri i atyre që kanë mbetur nën rrënojat e objekteve të shkatëruara nga sulmet izraelite. Ministria e Shëndetësisë në Gazë, që udhëhiqet nga Hamasi, ka bërë të ditur për numrin e palestinezëve të vrarë që nga fillimi i luftës me Izraelin me 7 tetor. Më shumë se 30.000 palestinezë, numër ky që është rreth 1.3% e popullsisë së gjithbashkëme të Gazës, prej 2.3 milion. Kjo ministri ka thënë se shumica e viktimave janë gra e fëmijë. Në njoftimin e fundit, kjo ministri ka thënë se vetëm në 24 orët e fundit janë vrarë 81 persona. Numri i viktimave me gjas është shumë më i madh, pasi nuk janë përfshirë personat e vrarë të cilët nuk ja kanë dalë që të shkojnë apo të dërgohen në përspitale, e në mesin e tyre, 10 mijëra ende konsiderohen të zhdukur e të cilët kanë mbetur nën rrënojat e ndërtesave të shkatruara nga sulmet raketore të Izraelit. E të lënduar, kjo ministri ka thënë se janë më shumë se 70.000.
Ministria e Shëndetësisë në Gaz është i vetmi burim zyrtar për numrin e viktimave, të dhënat e së cilës shfrytëzohen edhe nga agjencitë e UKB-s dhe institucionet e tjera ndërkombëtare. Ndihm për regjistrimin e të vdekurve dhe të lënduarve ofron edhe gjysmë hëna e kuqe palestineze. Ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion qendror lajmesh të nderuar teleshikues. Ju falenderojmë për vëmendjen. Natën e mirë.